Kemi tani rekrutimin shumë shpejt bëhet. Zemra një duhet të duhet të Sandrës më del sot. Paksander, Paksander. Dhe tani Tiko. Okay. Jemi gati tani për të bërë rekrutimin e lojës suaj të preferuar, ajo quhet Tiko Tako. Ndërkohë Blendi shkruan një mbares rekrutuese dhe ne kërkojmë vetëm dy prej jush në numrin e telefonit 069-442-873 me sa më shumë fjalë. Dhe më pas luajmë Tiko Tako në vështirë me dy mbaresa të tjera. Por për sot mbaresa rekrutuese është sa? Sa? Sa gishta ka dora? Po, sa? Sa ja mund të ishte një fjalë në vetvete, po? Mbaresa. Dërgesa. Fte sa. Mhm. Kasa duash, kasa do. Ko sa. Kosa? Për të. Kosa e barit, po. Po. Kosa. Okej, okay, shumë mirë. Kështu që na dërgoni këto në 069 442 873. Jemi gati tani të dëgjojmë Quizin Muzikor, një përzgjedhje vështirë nga DJ Vini. Oh, por është muzikë shqiptare. Shumë mirë. Atëherë nëse e dini se cila është kjo këngë dhe kush e këndon, do të dërgoni tani mesazhin 069 442 873 në WhatsAppin ton dhe rrezikoni të fitoni dy bileta për në Cineplex nëse e dini. Rrezikoni shumë. Kështu që na shkruani tani cila është kjo këngë. Dëgjojmë një klipin. Është gitarë aty. Ai bukur është. Ai bukur është. Është nga këngët e preferuara. Hey ti, Blendi. Jemi gati tani të luajmë Tiko Tako? Nga Quizi Muzikor, një tjetër loje. Patjetër. Jemi gati për Tiko Takon, Siglën dhe takojmë vajzat që janë sot në linjë. Shloje. Shloje DJ Siglën. Shloje, shloje, shloje. Ku e ke mora? Hajde mos e shlo mora. Hey. Ja tani. Dhe tani. Tiko Ingridi dhe Lindita janë në linjë për të luajtur me ne në lojën e Tiko Takos. Mirëmëngjesit të dyjave. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Atëherë, Ingrid, me ty të parën, cili është profesioni yt? Unë jam stomatologe. Stomatologe. A do të futesh në Big Brother, Ingrid? Jo. S'të pëlqen? Jo, nuk është se nuk më pëlqen, por që kam tentuar viteve përpara. Mm. Do me thonë kur kam qënë pak më ere. Ta shi që jam bërë mami. Po së ndaj do të nga kare majnë, po. E vështirë, po. Mirë, Ingridi shikon me shumë gojtë hapura në jetën e saj për shkak të profesionit. Po ja, 100.000 euro, mu Ingrid, 100.000 euro, kusht t'i jep kështu? Nëse nuk të ndohem. S'ka gjë. Ne kemi abonimin 3 mujor të Digital Bit, në aplikacionin e Digital, bimi gati për të luajtur, vajzat tjetër si shuaj. Kemi dhe Linditën, Lindita. Mirëmëngjesi. Unë profesionive është mësuese. Mësuese. Është në shkallën e vështirësisë do ta konsideroje të qenit mësuese nga 1-10 sa? Nga 1-10. 10. Çfarë është më e vështirë edhe të qenit mësuese, cila është më e vështira? Ah, më e vështira është të marrësh me prind. Me prindri. Me prind, the, më duk sikur fole nga Shkodra. Ku ndodhesh? Në Shkodër je, po? Dallohet, okay, shkëlqyshëm, na pëlqen shumë shkodranishtja, siç i thon atëherë. Do fillo. Dëroj fije. Po nisi me Ingridin, e tash? Po, për shkak të alfabetit, mësuesja na kupton, Ingrid do njëshin apo dyshin. Ne po kemi pushim sot, gjithë dita është e jona. Po më të mosh. Atëherë Ingridi zgjat dyshin. Do bëj natën ditë, do bëj po dish. Mos më ngasmu. Okej, okay, Ingrid, po. Dyshi për Ingridin. Atëherë fjalë që mbarojnë me ak. Jebi Ingrid, fjallë që mërën me ak. Çak. Çak. Çak, po. Lak. Mhm. Mhm. Gjak. Tre. Hak. Katër. Lak. Bravo. Lak. Çak. Lak. Flak efekt, e the njëherë. Ja tha lak, lak. Herën e parë. Tak. Tak, po. Tet. Shkak. Jak. Jak. Takë. Takë. 10. Nak. E ke thënë ja dy herë këtë, Ingrid. Shqiptoj më fort. Konak. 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 11 për ty. Për pak, për pak. Pak. Për pak. Pak, pak. Banak. 13. Je shumë mirë. Banak. Banak. 14. Kulak.
15 fjalë për Ingridin. Stomak, okay. Ko mbaroi 16 fjalë me mbaresën AK. Rezultati është I thellë, okay, deri tani. Diferencë e madhe. Prisni, prisni. Të shohim njëherë, çdo bëj Lindita ta marrsha. Zysh Lindita. A je gati? Gati. Duam nga ti fjalë që mbarojnë me uk. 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 Pam. Bambuk. Një. Pashuk. Dy fjalë. Ull. E ta shi s'po m'vinë nërmë. Zbret shiu nga qatia. Po. U. Ulluk. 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 Mba eshin robat dikur si një. Sën. Nuk. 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 E ka fshet thesarin sën. Nuk, tha dhe nduk. Edhe nduk, tha? Edhe nduk, po, 5. 6. 7. Për të mbajtur robat, prej druri, me kapak. E tha të. E tha së nduk, nduk, e tha. Ok. Shpak e vështirë si mbaresë. Nduk. Nduk? Nduk. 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 Kafshon nduk. Mund të shash dikë, mund të tua shoh kop. Kopil? Kup. Kopuk. E shuajmë dhe kopukun. 9 fjalë për Linditën, ndërkohë që ka 16 Ingridi. E kemi fituesen. Po. Faleminderit. Të lutem, të lutem. Edhe zëri televizorit, dëgjohemi gjithandej. Urime Ingrid, Lindita, të përshëndesim edhe të urojmë një ditë sa më të bukur në vazhdim. Shumë kënaqësi që folëm bashkë. Shumë faleminderit Golsa, kemi fituese pra, kemi pikërisht Linditën stomatologe. Ndërkohë Digital feson muajin e kombit dhe këtë javë të fundit surprizat nuk ndalen. Përfitoni nga oferta Black Week me ulje çmimesh deri në 40% e vlefshme deri më 30 nëntor. Keni kohë sot dhe nesër në çdo pikë shitje Digital ose në online tek digital.al, sepse digital për gjithmonë pjesë e familjes, gjithmonë. Kalojmë në reklama tani? Po, kishim fjalë që mbaron me uk, fjalë që mbaron me ak, një fjalë që mbaron me il, edhe kaq. Me lal. Okej, okay, shkojmë tani ka publicitet, kam përshtypjen, po. Okej. Okay. Super, publicitet kur të themi mbas orës 9 do të kemi këtu flasim për artin pamor.